Pse thot disa në gjima, po kryin thot në namazin më heret dhe do thot më bon. Nuk jam ka kuptoj, e qka me ndon ti, thot a duhet me fale krejt deri në fund. Allahun gjenet qoft, ti ke kuptu bal, që namazin në gjimas me fal, pes kohët namaz me fal, gjiman, gjimajen si gjima, e ka farz, e ka hëtben, e ka dyre qate farz. Në dash me falë dyre qate sinet para gjimas, ose katëre qate sinet para gjimas, i mirë se ardhur, ke se vabë, mas farëzit në dash me falë dyre qate sinet, ose katëre qate sinet, elhamdulillah, ose gjash, që dilirisht pa asë një problem, sen mangu nuk e lanë. Por, dhe me falë hala, edhe 4, edhe 4, edhe 4, edhe 2, deri, 101, në dash falë namaz në ka dërtë kurqë. Ska dërtë sen. Njerëzit nuk bën me i obligu me atë që se ka obligu Zoti. Se kjo është zullum, kjo është padrejtësi. Dhe kjo është me bëhet diçka farz që se ka bëhet Zoti. Se kur ta obligosh dikën, ti pja bën farz, obligim. Si ti thuj gjemat, jo gjemat, nuk godzon njëri gjallë me dalë para se me dalë iman për gjamis. Qëka dhe me thonë kjo? Kjo dhe me thonë se aji cili del me herë nuk i pranohet që ka bëllë. Gjeman, ka e morë këto? Ape në rëdinit e ape veti për qëta? Jo vla, mësë ja obligon njerëzve. Allahu të thuj, ojë musliman, a i cili nuk vjen hëtë bërë më ngu. A i cili nuk i falë dyre qatë namaz, koko, koko, koko për ta. Po koko, gjithë ditë në thuj, nuk e të pranë. Sepse, një gjema me ikë njeri ju të parë si uje, e qenë dyre qatë, një gjema me ikë parë si uje. Aj, ton jetën me u falë, nuk më në nëzana në dyre qatë. Nuk ka qmim që pagun vlerën e dyre qateve gjemas. Nuk ka qmim që pagun. As nuk ka pun e hajrit që më në nëzana se vapin, apo kompenzan se vapin, që e ke humbë, dhe që e mbulan gjunahin, që e ke fitue, që e ke lanë dyre qate, për pas me pendimu pendu të Allahu i sinqertë, e më këthyje, e më jadhon Zotit besen, se më nuk kemi lanë gjeman pa falë.